Ka nisur të mbërri ndimat në zonat e thellat të Nepalit të prekura nga tërmetje fuqishëm i së shtunës, por ende shumë persona po vuajnë mungesën e ushqimit dhe ujit. Zyrtarët thonë se shpërndarja e ndimave në fshatra të caktuara është shumë e vështirë. Terreni është i pamundur në disa zona të thella dhe duhet shumë kohë të arrish atje. Nuk mund të ndihmojmë njerëz pa qenë atje fizikisht. Trupat tonë po bëjnë maksimumin, deklaroi zëdhënësi i ushtrisë së Nepalit. Tërmeti me magnitud 7.8 që goditi pranë kryeqytetit Katmandu, mendohet se i ka marrë jetën më shumë se 5000 njerëz. Dhe janë plagosur rreth 10.000 të tjerë. Nepali do të mbajë 3 ditë zi kombëtare për viktimat. Ditën e martë, kryeministri Sushil Koirala tha për Reuters se numri i viktimave mund të arrijë deri në 10.000, pasi të mblidhet edhe informacioni për dëmtimet dhe jetët e humbura në përfshatrat e rajoneve më të largëta të Nepalit. Me këtë paralajmërim, ndoshta mund të tejkalohet edhe numri prej 8.500 viktima të shënuar gjatë tërmetit tjetër më të madh të vitit 1934, fatkeqësia që konsiderohej si më e madhja që kishte goditur kombin e vendosur buz Himalajeve.